se na edhe kur falmi na, edhe kur dalmi të pjithë falmi, së dojna, Esselamu Aleikum wa Rahmetullah. Qka dhe më thonë fjala selam? Paq, ne jemi popull i paqës, ne jemi popull i davetit, ne jemi popull qka kemi qef këtë dunjojnë me po në gjenet, ne jemi popull qka kemi një emanet të madhë edhe për kojshit tanë. Për fund, për du me kalzu një sen qka engova një ditë për një kolegës temë. Ashtë një djetar i madhë i cili ka pranu islamin, e kojemi Murat Hoffman, ambasador i madhë ki, i cili ka pranu islamin edhe e vesin, pse u bënë musliman? Thot, kisha njëherë rast me shku terin Beograd, Gjerman kja, edhe në Beograd, thot, kur shkova, e pashtë një firmë, punojshin 40 stepen temperatura. E aj punëtori ati punojke, aj punëtori Kosovarë. E tha, majke Ramazan. Ha? Majke Ramazan, 40 stepen. Edhe tha, punojke dhe majke Ramazan, unale dhe mendova. Që kja është bindja e vërtet. Shka edhe pse ka temperaturë të madhe, kje kalon hajnë edhe pijin për ka, për qatë zotë shka e besan. E qatë zotë du me besu edhe une. O vlezën, ka dhe një herë, nuk ka nevoj shumë me folë, nuk ka nevoj shumë ajete me ditë, shumë hadithe me ditë, me ditë me bonda vete dhe mi thonë dikujna halal, haram, e mirë, e keqe. Jo, jo, mi afton vepra jote, të cilën e banë për Allah, e vepër më të madhe se Ramazani që ka bonë për Allah, nuk ka. Mi afton sinceriteti jote, mi afton bujaria jote, mi afton respekti jote. A krejt këto pun janë dinin ton islam. E njerëzit, nëse ti të shofin si një musliman i mbusht me këto virtyte të pastërta dhe të mira, nuk i nevoj dikujna mi thonë bëndë musliman. Joja, të të po ti thot, po kibe po knashka be me familjen e vete, po kibe po ja dit ka një metin mallit vetbe, po kibe pas ka taman e vladbe, po kibe po knashka për një me, edhe që kjo këka feja, edhe ti bon se bep që dikush tjetër mu bon musliman, sikur që ka po bohën shumë vlezër tanë, të cilët janë përëndim, duke i po musliman të tanë të organizum, edhe duke i u këthi Allahu Dhul Gjelal. Unë e lusë Allahu Dhul Gjelal që të gjitha ata të cilët janë jernek për tjerë, për mu bon musliman, isha Allahu Dhul Gjelal, ja shumë fishon se vapet. Lusë Allahu Dhul Gjelal që ki din me mërinje nëse cilën shpi që ka është ndërtume me tula, edhe qka është të ndërtume dhe me bezë, që shka thonë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, se edhe kjo ka me dalë, kjo mujizë për nga merit sallallahu aleyhi ve sellem. Lusë Allahun dhu gjelalë që ki din i madhë mu bon shpëtim për krejt dunjojen, edhe lusë Allahun dhu gjelalë që njerëzit me kuptu hakin, edhe mos me luftu fjallë në Allahu, se qaj i cili e lufton fjallë në Allahun dhu gjelalë, shpejt e ka shkatrimin.